Si ti ngresh kurth të rastësisë? Formula e një matematikani rumun që ka fituar 14 herë lotarinë. Mundësia që të goditesh nga rufeja është 4 herë më e madhe se ajo e kapjes e një lotarie. Por për Stefan nuk funksionoi kështu. Ai është ekonomist, matematikan rumuno-australian dhe ka fituar 14 herë lotarinë me anë të një teknike që ka zhvilluar vetë. Dy fitoret e para i ka pasur në Rumani, kur po përpiqej të mblidhte paratë që i nevojiteshin për të ikur sistemit komunist. Në atë kohë fitonte 88 dollar në muaj. Fal parave të fituara ju transferua në Izrael dhe më pas në Australi, ku ka fituar dhe 12 herë të tjera. Shumë prej atyre që fitojnë lotari u mbasin shpejt të gjitha paratë. Ata blejnë shtëpi dhe makina luksi, luajnë në lojra fati apo përfshihen në çështje gjyqësore. Ekspertët thonë se për të shmangur të gjitha këto, fatlumët duhet të kërkojnë që në fillim ndihmën e një avokati apo konsulenti financiar. Le të kthehemi tek ekonomisti rumun. Ai u përpoq të manipulonte lotarinë e Virginias, por drejtuesit fituan betejën ligjore që pasoi me 20 muaj burg për të. Stefan tani jeton në Vanuatu, një shtet ishull në paqësorin qendror i njohur për vulkanet dhe ujvarat. Në kohën kur ai pati sukses, skema e tij ishte e ligjshme, por sot ligjet e reja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Australi e bëjnë të pamundur një sukses të ngjashëm. Nuk mund të blesh më një blok biletash dhe as të stamposh biletat e tua në shtëpi, dy nga shtyllat kryesore të metodës Mandel. Ja skemat e tij. Për llogaritje e numrit total të kombinimeve të mundshme për një lotari që kërkon të zgjidh 6 numra nga 1 në 40, që do të thotë 3 8 3 8 3 8 0 kombinime. Zgjidhe lotari, jackpoti të cilave është 3 apo më shumë herë se numri kombinimeve të mundshme. Mblidhen paratë mjaftueshme për të blerë çdo kombinim. Ai përdori për këtë një rjet investitorësh prej 2524 të tilla në rastin e lotarisë së Virginias. Printohen miliona bileta me secilën kombinacion. Në atë kohë ishte ligjshme, por tani biletat blihen direkt nga zyrat e autorizuara. Merren paratë fituara dhe paguhen investitorët. Mandel ka futur në xhep vetëm 97.000 dollar pasi fitoi plot 1.3 milion dollar në vitin 1987.